Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në intervistat javore në servisin e dytë publik në TVM2. Koncept ky i cili tani më tutje për çdo javë do të trajtoj temat më të rëndësishme të javës që po lëm pas. Këtë të diel, i ftuari është njohës i zhvillimeve politike në vend, ish politikani Imer Selmani. Në fokus janë lëkundet brenda partijake në VMRO dhe PMN. Mirë se erdhët, zotri Selmani. Mirë se gjeta, faleminderit për festën. Si komentonin ndodhit dhe vendimet e fundit në partinë më të madhe opozitare maqedonase? Është vështirë me disa fjalë të përshkruhet, por nëse milioni do të mundohen të bëjnë një detektim se me këtë akt të fundit, se ditëve të fundit, të vëmërohës ata përdoftuan edhe njëherë se ka një defekt genetik në brenda partisë të tyre. Një defekt i cili Zanafillën e ka nga vitit 1900 nga themelimi i tyre, gjithmonë ata mbrenda vetë vetës me kundështarët e tyre të mbrendshëm, ose me ata të cilët nuk kanë munduar njësoj, i kanë eliminuar. Dhe ata jo rastisht viteve të kaluara, 10 viteve të kaluara, krenoheshin me qosen e tyre. Tani ndoshta i eliminuan fizikisht deputet dhe antarët e tyre të cilët menduan më ndryshe se kryesia e partisë, po i eliminuan politikisht duke i shkarkuar. Unë them edhe njëherë se në VMRO është parti e madhe, qoftë në opozitë, qoftë në pushtet, ka gjithmonë edhe njerëz të mençur, njerëz të mirë, por fatkesish gjithmonë kanë ufesi të mbrapshta, të cilët i kanë bërë dhe i bëjnë dëm partisë, por edhe shtetit. Pastrimi ish funksionarëve të kësaj partie, të arsyeshme ose jo? Sipas mua, gjithsesi jo, për arsye se ata deputet të cilët votuan hapjen e pushtetutës, si pas bindjeve të mija të thella, atë e kam cekur dhe disa herë, ata bën një akt shumë të madh patriotik, pa me hyrë mbrenda arsyeve të tyre personale. A e bën vetëm se për të mirën e popullit të shtetit, apo eventualisht edhe të vetë vetës. Por, produkti fundit ishtë që me votat e 7 deputetëve të VMRO të PMN-s dhe një të Partisë Socialiste, u mlodhën, u grumbulluan 80 votat të përgjithshme, të cilën Maqedonisë i hapin dyert e sigurta për inkuadrim të plotë në NATO dhe Bashkimin Evropian. Kush largohen nga shtëpia e bartë e VMRO dhe PMN-s, ata që mendojnë ndryshe, apo të rrahtarët e interesave partijake dhe të shtetit, si që quan kryesia aktuale, cila është e vërteta? Po më dhe se gjithë do të largohen nga shtëpia e bartë, nga palati i bartë, për shkak se ajtë palat është palati ndërtuar me pare haram dhe në drejtë. Dhe nuk ja shef hajrin asë ata të cilët janë tani aktualisht atje, asë ata të cilët nuk rotullohen për edhe palatit, por asë ata të cilët eventualisht planifikojnë të hyrë në palat. Nga i palat duhet të largohet gjithë VMRO dhe PMN-ja për arsye se krejt e dim, edhe botërisht është e njohur se ata janë pare të keshpërdorura, pare të vjedhura, pare të cilët VMRO dhe PMN-ja dhe gjatë të qenurit në një mandat 11 vjeçar, arritën të bëjnë manipulime të ndryshme dhe të ndërtojnë një palat të cilën nuk e ka asë partia më e fuqishme në Europë. Asë CDU-ja, nuk e kanë asë Republikanat, asë Demokratët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe nuk i ngjanë, thjesht nuk i ngjanë një parti politike që të ketë asë një popull të varfur, asë një shtet të varfur, si që është Maqedonia, me një GDP të e fundit në Europë, kurse partia e cila pretendon se është parti popullore, të ketë një palat të luksit me vepra të artin brenda, me tepik dhe me pikturat të cilët janë në shumë maramense. Formalisht, sot ndoshta u përjashtuan 5, 6, 7 ose 10 antarë të tyre, ndoshta u përjashtuan edhe 20 të tjerë, por unë jam shumë i sigur që ata të cilët u përjashtuan janë sot njerës më të lumtur se që ishin dje. Për shkak se e kanë shkarkuar një barë të madhe të përgjegjësisë, kurse ata të cilët sot që ndrojnë në pallatin e bardhë, ato kanë përgjegjësi shumë të madhe, jo vetëm para strukturave të veta, por para gjithë shtetit, se do kënë të etiketuar si hajduk dhe vjedhës dhe keqpërdorës të pareve të popullit. Dhe krejt e dim se asë një parti politike prej antarësisë nuk mund të ndërtojnë një pallat ashtu si që kanë.
14 milionësh, ashtu siç u bë vlerësimi i fundit nga ekspertët për vlerësim. Ai pallat nuk është pallat i tyre, është pallat i cili duhet të kthehet popullit. Parashikimet e juaja, në çfarë kaqe shkon tani VMR DPMNE-ja? VMR DPMNE-ja do të shkon në kahje ende të zvoglimit të tyre. Brenda ka disa rrymë tani. Rryma e cila është rrymë aktuale që e ka ofensi, e cila është një rrymë shumë anti-NATO dhe anti-EU, ata deklarativisht mund të jenë se janë për NATO dhe EU, po në esencë veprimet e tyre, qoftë në parlament, qoftë jashtë parlamentit, qoftë sjellja e tyre ndaj përfaqësuesve amerikan këtu, ndaj përfaqësuesve të shteteve më të fuqishme demokratike, Bashkimit Evropian, janë kryeput kundër Maqedonisë për integrim në NATO dhe Bashkimin Evropian, a me ata dhe kundër vullnetit të shumicës të qytetarëve të Republikës Maqedonisë, nuk bisedohet të vetëm për shqiptarët. A është një krah. Krahu i tjetër është krahu i reformistëve, krah i cili prej kongresit të fundit edhe më herët nuk janë dakorduar asnjëherë me oficinë aktuale. Janë njerëz të cilët unë personalisht i njoh shumë mirë, disa nga ata janë njerëz me botëkuptime shumë pozitive, njerëz të cilët e duan Maqedoninë shtet shumë më të barabartë në aspektin edhe etnik, edhe fetar këtu në vend, dhe janë njerëz të cilët e duan Maqedoninë të integruar në NATO dhe Bashkimin Evropian, po janë ende pakicë. Nuk janë të bollshëm në numër që të mund të bisundojnë ose të marrin timonin e ufeqës vëmëro dhe pomanes. Dhe struktura e tretë është struktura e cila u etiketua se kanë punuar muajt e fundit, më tepër për interesat të veta personale dhe jo shtetërore. Ata janë njerës të cilët u shkarkuan nga ufeqësia, janë njerës të cilët pritën eventualisht të shkarkohen nga ditët e ardhshme, janë njerëz të cilët kanë pasur funksione të larta, janë njerëz të cilët janë edhe deputet aktual, dhe tani betejë është e madhe se si mund të tjetë do të urdhëgjet vëmëroja, një zotë e disë si do të mbarojnë, por me siguri se shumë keqë. Vëmëro të pomenea do të vazhdojnë dita ditës të jetë më e dobër dhe më. A do të qetësojnë dalgat në VMR DPMNE, në fakt a është ky fillimi i shkatrimit të kësaj partie ose të reformimit të ngadalshëm të kësaj partie? VMR-ja nuk do të shkatrohet, edhe pse mund të jetë në vijë të ekzistencës në mëkuqeshme ose jo, veçanërisht nëse ndërhyrja e 27 prillit gjerë në fund, tani më i klasifikuar nga prokuroria si akt terrorist, vazhdon të gjykohet dhe merë verdiktin përfundimtar të gjyqit si akt terrorist, ajo parti politike do të ketë etiketën e terrorizmit. Ajo parti politike do më thënë të etiketohet me një akt të dhunshëm nda institucioneve të shtetit, dhe ajo parti do të ketë perspektiv, jo të zymt, po perspektiv të asgjësohet. Por në qovë se tani nuk e dim ne ende verdiktin si do tjetë përbëntari gjithësis, në qovë se i shpëton këti verdiktit të terrorizmit, ajo parti ka gjasa të reformohet, por gjersa të reformohet me siguri se do të zvoglohet dhe duhet shumë ende të pastrohet nga mbrenda. Sot kemi në kryesi të asaj partije njerës të vetë pëlqyë, destruktiv, të cilët përveç se vetë vetën dhe me çdo kusht ardhjen në pushtet, ata nuk duan asgjë. Nuk duan as të mirën e qytetarëve, nuk duan as Maqedoninë e fortë. Ata e duan vetëm rikthimin e tyre në pushtet, për shkak se kanë përjetuar vitet mira duke qenë në pushtet shumë. Dhe fatkeqësia për ata është se atë ëndër ata nuk do të mund të jetojnë. Fund fundi ata janë parti e izoluar, e cila më nuk mund të pret asnjë partnerit ndërkombëtar me partitë europiane, qoftë amerikane, qoftë me qeverit e vendeve perëndimore, për shkak se këta janë destruktiv të përdoftuar. Nga ana tjetër, ata duke vepruar në mënyrë destruktive, i prishën edhe gjithë urat e vënduara më herët të bashkëpunimit me partitë politike shqiptare. Ashtu që rënd do ta kenë me këtë doktrinë dhe me këtë strategji ata të gjejnë edhe bashkëpunëtorë të mbrendshëm. A është kapur VMR DPMNE nga Mickovski, siç akuzojnë të përjashtuarit tani? Fakti që është kapur, fakti që brenda
dy orëve pas votimit në parlament, ku mbaroi përfundimi i votimit dhe hapja e kushtetutës, ata arritën të mblidhen shpejt e shpejt në komitetin qendror të tyre dhe të përjashtojnë deputetët, pa ndonjë analizë fare, do të thonë pa një debat dhe pa një dhënje të mundësisë që këta deputet të cilët votuan pro hapjes së kushtetutës të deklarohen së paku se pse e vënë. Tregon se partia është kapur dhe partia nëse gjerë para dy viteve keshim një Maqedoni të kapur në VMRO DPMN, tani kemi një VMRO DPMN të kapur nga Mickovski dhe rrethi i ngushtë i tij. Vazhdon kjo kapje ende më tepër të forcohet. Fakti që u larguan shumica, u përjashtuan vërtet shumica e reformatorëve dhe gjithë ata të cilët mendojnë më ndryshe nga kryesia aktuale VMRO DPMN, tregon se ajo parti, domethënë, është e kapur edhe shumë e kapur, dhe parti kështu siç do të vazhdoj, do të përjashtojë edhe shumë aktivist, funksionar, partiak të tjerë, dhe parti do të jetë në grindjen e brendshme, e cila do t'i fraksionojë dhe do t'i dobësojë edhe më tepër. Janë për... edhe diçka tjetër, domethënë, bindjen time personale, sa më e dobët të jetë VMRO DPMN, aq më mirë do të jetë Maqedonia. Aq më e sigurt do të jetë Maqedonia dhe aq më sigurt do të kemi rrugën për inkuadrim dhe antarësim të plotë në NATO dhe Bashkimin Evropian, ashtu që si qytetar, këtë janë rahat se kjo që ndodhe në VMRO DPMN është për të mirën e qytetarëve të Republikës Maqedonisë. Janë përmbushur kushtet për të bërë reforma në VMRO DPMN? Jo, ato ende kanë të paguajnë gjunahe të mëdhaje, të cilët duhet paguar, duhet pastruar dhe ka kohë ata që të mbarojnë me reformat e tyre të mbrendshme. Kjo nuk do zgjas javë dhe muaj, po ndoshta edhe vite për të arritur gjerë në reformimin e plotë. Duhet vetë kuptojnë ata dhe duhet kuptojnë se nuk është VMRO-ja qendra e botës dhe nuk është Maqedonia qendra e botës, domethënë. Ne jemi vetëm një grimc, një pikë në oqean, si shtet. A kur flasim si qytetar, VMRO DPMN është njëra prej ndoshta 20-30 partive politike të regjistruara që veprojnë, njëra prej partive normal më serioze, më e madhe, me përgjegjësi më të mëdha, por Maqedonia mundet edhe pa VMRO. A do thot kjo se nuk ka ardhur koha për një VMRO DPMN të re? Ende larkë janë ato, anda duhet ende pastruar nga brenda që të vije koha e tyre. A mund Mickovski në këtë mënyrë të reformoj partin? A mund të reformoj me shablonin e vetë, si mbas kantarit të vetë që ka vënduar në parti, a ndoshta mendon se është duke e reformuar, po a në esencë është duke kapur partin dhe duke i detyruar të gjithë të tjerët të mendojnë si kur Mickovski. Mickovski lua një rolin e një populisti, unë shpesher tham me smiqve, do shta Gruevski t'ju dashtën 3-4 vite, pas i erdhë në pushtet, që të bëhet një populist i ashpër, i egër, që nuk toleronte as pak mendime ndryshe, se Gruevski 2006-2007, pa edhe 2008, ishte një birokrat shumë pozitiv që punonte dhe mendonte për Maqedoninë, po tani 2009 do të thonë krejtësisht u ndryshua dhe u prish. Kurse Mickovski nuk ju desht jo 3 vite, jo 4 vite, Mickovski nuk ju dasht në 6 muaj që ajtë të vje në pozitën e Gruevskit, i cili e arriti kulmin e vetë dukun 2012-2013, ashtu si që dëgjojmë edhe në bombat ose në përgjimet e bisedeve që i ka bëmë e bashkëpunëtorët e vetë, se si ajtë mendon të funksionon dhe të mbaje në gru shtetin, duke manipuluar zgjedhje, duke manipuluar blerjet, koncesionet, shitjet, duke manipuluar bashkëpunëtorët e vetë, ashtu që Mickovski të udesh në periud shumë e shkurt të jetë një Gruevski i 2013-ës. Po e pamë se si baroj Gruevski, ashtu që edhe Mickovski të ta ketë një tarnë të ngjashme si kur edhe vetë Gruevski. A shikni te Mickovski vizion të qartë për të udhëhequr partinë në atë mënyrë që trupi i votues do t'i garantojë se do t'i antarësoj në NATO dhe BE? Unë mendoj se jo, për arsye se në qoftë se Mickovski nga pozita e kryetarit të VMRO DPMN në opozitë,
ne e shohëm se si ai tani ditëve të fundit merret edhe reagon ndaj qytetarëve dhe ndaj njerëzve dhe ndaj bashkëpunëtorëve të cilët nuk mendojnë sikur ai, po mendojnë më ndryshe. Mund të imagjinoni si Mickovski nesër, nëse bëhet kryeministër, si do të reagonte ndaj qytetarëve, intelektualëve dhe kundërshtarëve të tyre të vetë politik, në çfarë forme, kur do të ketë edhe pushtetin qendror dhe gjithë instrumentet të cilët pushteti t'jep. Me qëfë se në këtë mënyrë, ai tani reagon ndaj atyre që nuk mendoj si kur Mickovski. Këtë mënyrë të vrasht, duke i shkarkuar, duke i etiketuar, duke i përjashtuar. Andaj Mickovskit nuk duhet me i dhën asë një shans të jetë ai njeriu i pari qeverisë. Për arsye se ai për mrena 24 orëve do të mundohet jo të kap vëmëron, po do të kap shtetin në mënyrë shumë më brutale se që e ka bërë në kohën e vetë Gruevski. A do të lirohet vëmëro dhe pëmënen nga i kaluar e erët e ish udhëheqësve? Pa tjetë, në qofë se donë të eksiston vëmëro dhe pëmëne si parti politike, a e duhet të bëjë një vijë në prerje, në të kaluarën e vetë, por tash edhe në fillim të bashkëbisedës, duhet nga larguar nga jo palatë, saj palatë është sinonimi krimit, i keqpërdorimit të pushtetit, dhe me atë palatë, ku janë palatin e bardhë, ata nuk mund asë njerë të vinë pushtet. A mund të rritet paknaqësia e deputetëve të vëmëros të cilët do të dëshpëron nga udhëheqësit aktuale dhe do të mbështesin politikat e pushtetit në kuvent? Paknaqësia rritet, dhe është e rritur. Të dhe unë jam mjaftë këshu konfident të them se votimin e dytë që do të bëhet, ku do të kërkohen prapë dy të tretat e përfundimit të procesit të ndryshimit kushtetues, nuk do të kemi vetëm 80 deputet, po do të ketë një numër më i madh se 80, edhe ata numra do të vinë nga radhat aktuale të vëmëra të përmënesë. Për arsye se ai numër do të rritet, pak nësi ekziston në deputetat aktual, për arsye se ka një rëstash edhe aty të cilët nuk ndajnë mendimet e Mickovskit, se Macedonia do të jetë peng i një beteje të me çdo kusht të ardhjes të Mickovskit në krye të qeverisë. Andaj ka njerëz të cilët më tepër mendojnë për shtetin, për familjet e tyre, për tritë e këtij vendi, se Maqedonia nuk ka alternativë tjetër përveç se integrimin dhe inkuadrimet në familjet e mëdha sikur NATO-s dhe EU-s. E rrugë normal që kalon nëpërmjet implementimit të marrëveshjes së Resnjës, duke implementuar ndryshimin kushtetues. Në këto rrethana dhe momente, a e dëshirojnë Partitë Shqiptare VMRO të pëmënen për bashkëpunim në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, apo do mbetet e anashkaluar? Nuk jam i bindur se një parti politike mund të ketë bile nga bashkëpunimi edhe bën, vetëm një bë të vogël, që të gjejë një pikë të bashkëpunimit me këtë VMRO të pëmënen. Dhe çfarë duhet të ndaje një parti politike shqiptare të përbashkët me një VMRO e cila është kundër State Departmentit, kundër lutjeve dhe kërkesave nga miqë tanë dhe aleatët tanë tradicional Gjermanisë, Francësë, Britanisë, Amerikanëve, që naftojnë me dy duart të bëjmë ndryshimin kushtetues dhe të bëjmë antare më njerë 2019 të bëjmë antare NATO-s dhe të fillojmë më njerë procedurën e hapjes e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Mickovski nuk e ndanë atë rrugë. Mickovski e ndanë rrugën e izolimit. Në qofë se ndo një parti politike shqiptare tenton të izolohet dhe e donë Macedoninë e izoluar, që nuk besoj se ka një të tillë, atër do të gjenë gjutë të përbashkët me VMRO të pëmënen. Kështu, nuk ka një bashkëpunim të mundshëm mes partive politike shqiptare dhe VMRO të pëmënes, me kështu një VMRO të pëmënesi që dimë sot. VMRO të pëmënen e sytë ndërkombëtarve. Parti e izoluar, krejtësisht, totalisht, vetë fakti se Zoti Palmer, njeri cili erdhë nga State Departmenti deleguar për Balkanin dhe i cili raporton dhe është njohë si mirë i ndodhive në Balkan, a i ka qenë në mision në Sërbi në vitet të tëra, e njefë shumë mirë Balkanin, e anashkaloj totalisht një takim edhe 5 minutë është bile me Mickovskin dhe me Ivanovin nuk realizoj, tregon se veç më VMRO DPMN-ja është një parti e izoluar. Faleminderit për kohën e ndarë për TVM2.
Faleminderit edhe juve për ftesën dhe për kohën e ndarë dhe mundësinë të japim mendimet tona lidhur me ndërritjen e fundit në skenën politike. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka që përgatitëm për këtë javë. Bashkë miru pafshim javën tjetër.